conversasse para trazer um urbanismo mas nesta não estou aqui no setor conversasse para gente deve também porque a territorisë konkurs unë ka masë të vetar, po gjendë në territorisë tash, masët që në marë për përmisimin e ushtimin të funksionet të kësa territorie dhe për planët e të atëmës për territorinë në urbanizë. Mendoj se drejtoria e urbanizmit është njëra prej drejtorive që duhet të përfshi gamit të ndryshëm të cilat i trajtojmë në kohën e kompleksitet të veçantë dhe mënyra se si është punuar deri tash në drejtorinë e urbanizmit ka qenë një mënyrë e cila realisht është përfshirë në pasoja të mëdha edhe në shtetin e Prishtinës që ju, sëftë e prejurë, dhe keni rast, keni mundësin të ashikoni vetë. Po, drejtoria e urbanizmit për brenda më shqirë shumë letë me gjenë në shtetit jashtë. Dhe, unë do të përpiqem që këtë pasyrë, të punë që kështë me, të paraqes në njërë së ma të mirë të mundë. Njërën dhe problemet themelore që e kam pasë në drejtori, ka qenë pamundësia e qasjes me dokumente zyrtare për cilin do që ka kërku qasë dokumente zyrtare. Një gjë e tillë ka ndodhë si pasoj e mos organizimit të duhet arkivës, kemi pas materialet të grumbulluara po jo të sistemuara për shumë kërkesa për qasë në dokumente saktuara nuk kanë mund të realizohen për shkak se nuk kanë mund të gjinë. Dhe nuk e di ma janë, ato nuk janë. Dhe një ndër elementet e parë, një ndër hapat e parë të punës për isë në kamarës të drejtar, ka qenë reorganizimi e arkivës. Kemi kryu me njëherë një ekip pune, i cili merë në reorganizim të arkivës, dhe deri në qeshorë, për isë në që ta përkëndoj pjesën të përpemi teknikë dhe sistemin në sajë, nësa deri në fund vitit, do të bëhet atë digitalizimi komplet arkivës në njërë që sigurohet qasja e letë të cilin të në ato dokumente. Kuptohet, dhe në fund qeshorë do të kuptojmë qka kemi e qka s'kemi për dokumentacionit, po në atë që posedojmë, do tjetë të sistemu dhe natyrisht të procesit të shëtuje do tjetë i regu këj sistemimi dhe arkivës. Mënyra se si është punuar në drejtorinë e urbanizmit, ka sjell pasoja të shumta në vetë institucionin dhe mënyrën e punës të institucionit të temet komunës. Dhe kjo ka sjell pasoja me së rast janë dhënë leje të shumta të cilat janë leje në kundërshtim me planin rregullativ urban dhe leje të tilla të cilat përbëjnë shkelje në planin rregullativ urban janë rastet e shumëta dhe tani po identifikohen çdo ditë në matetë rastet të tjera. Natyrisht, ne se drejtori nuk e kemi orientimin që të kthehemi nga e kaluar, por rastet e vazhdueshme të kërkesave të reja dhe trajtimeve të lëndëve tani bëjnë që ne domosdoshmërisht të kthehemi edhe te rastet që janë pran tyre, me të cilat nëse rastojnë edhe anketat e shumëta. Tjetër problem është një grumbull i madh i lëndëve, të cilat kanë ngel pa përgjigje për një kohë të gjatë. Kemi raste që nga viti 2009 lëndë të cilat e nuk një është nëmë përgjigje. Dhe kjo ka qenë një hap tjetër jo në që kemi ndërmarë, kemi kryu prapë një ekip për trajtime të gjitha këture lëndë nga e kaluara cilat nuk kanë marë përgjigje dhe këto lëndë brenda muajit mars do të marim të gjitha përgjigje duke fillu nga kjo e gjatë. Qështje të gjitha këto kanalë si pasoj e së pari mungesës e komunikimit të rregullt për brenda drejtorisë, mos ndarje së qartë të përgjegjësive, me qenë se ekstron sektorët të caktumë, po punëtorët ka qenë në të shpëndarën për sektorët, po shpesher jo për shumisë në rastëve i kanë kryer punët e njëri tjetës, po nuk kemi pasë të qarta të ndara përgjegjësi. Pra, të kush ka mund të mirë dhënë, kush të urbanë, të kush ka mund të mirë dhënë, një kush ka mund të trajtoj një leje, dhe të gjithë të jenë një kosisht
të shpërndarë në për, në për sektorë dhe ndryshme. Mungesa një ndarje të tillë e ka krijuar të themi një kaos brenda për brenda drejtorisë, me që rast njëra ndër elementet më të rënda dhe cila ka sjellë pasojë është marrëdhënia informale mes të zyrtarit të urbanizmit dhe palës e cila aplikon për lejë, pro referendit caktum me palët. Kjo marrëdhënie informale ka ndiku në shumë raste për zvarritje të shumë lëndëve, në anën tjetër ka po ka sjellë dhe tek këto lejë që i përmenda me herët, të si dhe tjenë rajtë shtetje në raport të kësa në regulatet. Natyrisht, një ndër hapat që ne jemi në proces e sipër, është edhe organizimi i brendshëm komplet drejtorisë, që nënkupton ndarjet e qartë të zonës urbanizmit dhe planifikimit, ku kontaktet me palët definohen qartë se kush do t'i mbajë dhe kush do t'i trajtojë lëndët, në që rast në trajtim të lëndëve do të ndalohet komunikimin mes palëve dhe referendit komunës. Një gjë tjetër do të arrijmë ta organizojmë që nga fillimi i prit të intervjuasit do të përfundojë si proces i realizimit të brendshëm. Element tjetër ka qenë ajo që kemi ndërmarrë që në muajin e parë për forcimin e zyrës së pranimit, ku lëndët prej atij momenti ajo zyrë është përfaqësuar me një arkitekt dhe një jurist, dhe të gjitha lëndët që futin tash në drejtorinë tonë janë lëndë të kompletuara dhe kësaj hiqet mundësia e zvarritjes për në një dokument shtetë si duhet të shtohet. Në procesin tani, në këtë proces të reorganizimit, drejtoria jo do të jetë në gjendje plotësisht që ti japë përgjigje për gjitha lëndët brenda afatit, nështu si që ka rështë edhe ligje, duke i përshqit të gjitha fazat si që ka rështë edhe ligje. Një problem tjetër, jetë zakonisht, i rëndë, paraqet hartimi i planeve rregulluese, planit zhvillimor urban, planit zhvillimor komunal. Mënyra se si është punuar në drejtorinë e urbanizmit ka sjellë pasoja që sot ne kemi plane rregulluese të cilat janë jashtë koordinatave, themi, me koordinatat reale. Kemi zhvendosje të planeve rregulluese dhe madje nuk themi qarë se si pasoj kemi pasë edhe dhënje të lejeve të cilat me ose dhe mos më rësë kur t'i këthejmë në koordinatët dalin në shkele flagrante në raport me vijet e ndërtimit. Pra kemi jashtë zakonisht shumë objekte të cilat kanë leje dhe janë për te vijave ndërtimore. Dhe kjo përbën një shkele të ronë dhe me që rast unë mëllë që kjo qështë do të duhet që ka konë të ashtë që me të punë të mjerës të mjerën në organës e drejtësisë. Pashtu, edhe me mënyrën se si janë trajtu planet rregulluese, edhe kjo, dhe do në shkelje dhe rrëve në fetë rrëve të mjerës në organës e drejtësisë, dhe kur flasëm për planet rrëgulluese, përveç faktit që ato janë jashtë koordinatave, ato në rrët vete janë planet të pa drejtë. Pra, në shumë raste, ne mund të hasëm tash, kemi në përlidhe të vazhdushme të ankesa dhe qenarimin e qytetarë, qoftë në shkrim, qoftë në komunikim të drejtë për drejtëqërimin teknik, ku mënyra se si janë trajtu qytetarët në plan të rrëgullusë ka qenë mënyrë e pa drejtë, realisht duke të thënë që nuk janë trajtuar një të gjithë qytetarët në mënyrë të barabartë. Ka qytetarët të tillë të cilët për kundër faktit që kanë qenë të varfër, mbesin edhe akoma të varfër, sepse në tokën e tyre nuk kanë të drejtë ndërtojnë, dhe ka të tjerë të cilët mund të kenë origjinat të ndryshme, pra të jenë tregtar tokash, dhe për njëra të kemi koeficientet lartë ndërtimi, kemi raste edhe të revidimeve të vazhdueshme të planeve në favor të parcelave caktuar, në favor të pronarëve caktuar të parcelave, dhe të gjitha këto e kanë një hyje të përbashkët që mendoj që është ndikimi edhe politik, po që i bashkon ish pushtetin komunal me qeverin në shumë për këtyre raste. Njëjtë do të mund të flasë në planë për planë zhvillimor urban, e po ashtu edhe për planë zhvillimor komunal, ku kemi raste të zënë të tokave të bujqësore të cilat janë të ndrojtëra me liqë, dhe ato janë këthyër, e shdruar të sinimin e tokën tërtimore, mund të kuptoj të bëhet një gjatë tijë, po jo në mënyrë selektive, jo për dika pove, për dika jo, d
dhe rria kur saktuar që disa toka të kthejmë, kemi pas rastë kur shpëllon edhe përqimi nga Ministria Bujqisë, Kërtari Zullinë Durar, dhe një kësirt dhe nga Komuna. Pra, edhe në këtë aspekt, ka egzistu një loj të themi paqe mes të dhe një bashkëvetrim mes të organeve komunale dhe qeverisë, me që rast kemi pasuar të kësoj natyre. Natyrisht, edhe këtë që është të duhet ishte subjekt i tratimi nga organet e drejtësisë. Si ka nërë problemet dhe këto? Pra, cilat janë shkaqe që i sonën edhe këto probleme, është spari një aspekt elementar, është mungesa e databazës në GIS. Sistemi GIS që po e qurë. Në këtë aspekt, Komuna e Prishtinës është komuna më e prapambetën në Kosovë. Të gjitha komunat kanë databazën në GIS. Të gjitha komunat e kanë stafin e pregaditën për GIS. Përpos komunës më të madhe në Kosovë, Prishtinës. Databazën GIS në kuptonë, vendosin të gjitha planeve, regulative dhe planeve zhvillimore urbane komunale dhe të gjitha të dhënave nga katastri në një databazë ku pastaj ato do të mund të vendosin dhe të jenë vazhdimisht në koordinata dhe fos kemi pasur e tila që parë kemi pasur. Një gjë e tillë, po të domosdoshme të kryet sa më shpejt në komunën e Prishtinës, dhe anë mendoj që deri në nga 6 muajve, deri në fundin e qershorit, ky proces të përgjithur, ne të dalim një databazë me staf, personel të trajnuar në GIS sistem, ku me së rast të gjitha të dhënat e reja do të mund të vendosësh në këtë sistem, sidomos tash ku kemi të bëjmë në procesin e legalizimit, të gjitha të dhënat e reja që vijnë nga procesi i legalizimit, me së rast palë do të aplikojnë, do të bënë një qëzime të objekteve të reja, do të mund të vendosë në këtë databazë këtë pasurorë në dhënat të shumë. Natyrisht, pasurimi kësa databazën në kuptën një proces të gjatë, në shtatë 4 vite, ku në fond, me dhënat në numerike dhe në ato grafike, do të mund të klikohet në sesin në tjesë qytetet dhe të mirë në dhënat në procesin në objekt dhe procesin në zonë. Kjo është diçka normale, të sinë dhe kanë qytetet, drejtorit e urbanizmet, ku do e o në rajon, dhe o ne do të mund të azojmë për një periud themi, brenda këti 4 vjeqë të themi të me një databazë të kompletuar me të dhëna, nërsa përseve të pjesës grafike dhe informacioneve bazike, do të mund të përfundur brenda këti viti. Një problem tjetër, i cili ka sjell, një atë një shkak të themi tjetër, i cili ka sjell dhe të këto pasoja, të cilat folja, kur bëhet fjallë për planët regulusë dhe ato, atë zhvillimorë në nërë dhe zhvillimorë urban, është edhe fakti që nuk ka qenë qartë kush është mbikëqyrësi dhe përgjegjësi nga ana e komunës për cilin dëm nga këto plane. Për shumë prej tyre është e qartë, dhe për shumë prej tyre ka shkuar në mënyrë më të rregullt të themi. Po ka edhe plane të tilla për cilat ne sot nuk e dimë kush ka qenë mbikëqyrësi. Ta zonë, plani mati një, plani zhvillimor, plani rregullues urban mati një. Unë nuk e di kush ka qenë mbikëqyrës dhe kush ka qenë menaxher nga ana e komunës për atë plan. Nuk kemi version zyrtar të planit rregullues mati 1. Cili është versioni zyrtar? Nuk e dim cili është versioni zyrtar. A ka pranim dorëzim nga kompania që ja ka vënë planin zyrtar, planin rregullativ mati 1? Nuk ka. Janë disa variante të CD-ave për cilën ne mund të diskutojmë cila është versioni final. Natyrisht, po kuptohet se cila është versioni final, po është ajo zyrtarja, është ajo për cilën ka votu kuvendi komunal, pa, unë nuk mund të them në kompetencë, për shkak se zyrtarisht unë nuk kam asnjë dokument i cili ma vërteton se cili version i planit regullus mati një është version zyrtar. Vë tash një kemi leje të shumë të thënë, cilat mund të interpretohen në lloj-lloj mënyra, dhe të kjo proces e përbën një shkeli tjetër, e cila pa tjetër që du të merët në të të rëbën të drejtësisë. E që ka du të bëhet tash? Ose do më zdoshëm, skanimi i të situatës në teren. Ne du të kemi të qartë si drejtorisë, se nuk i kemi të qartë. Cilat objekte janë me leje, cilat objekte janë pa leje, cilat objekte i të kalojnë vijat në ndërtimit, dhe pas një skanimi të tjilë, të gjendjes, ne
në fund të marrin vendimet qarta për revidimet të planeve rregulluese, ku ato duhet pas të përshtaten me situatat në teren. Natyrisht, një gjatë tillë do të nënkupton kohë të gjatë, një punë mjaft voluminoze, cilën na shpresoj që ta përmbyllim sa më shpejt, kuptohet me bashkëpunim edhe me organizatat të ndryshme të shoqërisë civile, të cilat do të mund për me zonacionet jashme të ndihmojnë në universitetin, dhe në këtë aspekt, drejtoria jonë ka menduar për variantat tjera të punëve jashtë kësaj të themit të detyrave të rregullta të drejtorisë urbanizmit, dhe ato janë do të jenë të orientuar në tre drejtime. Ne do të hapim mundësitë që thithim donacione të ndryshme që ta zhvillojmë edhe drejtorinë edhe komunën në tri drejtime, dhe ato janë pra ajo që thash skanimi gjendjes reale në teren, që nuk kupton përfshirje të gjërë të azon të studentve, që do të mund të bëni në laborate, dhe që do të cilën dhe në alfa numerike proces më të bjekë, që do të kutë që në databazë në GIA si më përmenda. Një problem tjetër me rëndësi, mjaf serios dhe është qështje me rëndësi në cilën duhet të merë drejtoria jonë, është qështja e mbikëqyrjes së punëve ndërtimore, është kompetencë e përzirë në snerës dhe inspektoratit. Me që rast, deri më tani, të themi, mbikëqyrje e regullt e ndërtesa e procedur në ndërtimit të objekteve, nuk ka egzistu. Tash, që të mund kemi një pranim teknik të mirëfillt dhe lëshim të lejes e përdorimit për një objekt, një do duhet të kemi edhe të dhëna materialet, të cilat nga një raon kemi inxhinier të shumët komunës, të cilat mund të angazhoheshin nga komuna për të bërë mbikëqyrje të punë, dhe të përfundojnë me raporte, dhe të përfundojnë punë me raporte të qarta, me cilat pastaj, pasat në kompletimit raporti, dhe të mund të shohë të vjeja përbërimit, ku drejtoria jonë do të aketë sigurin e flotë, të thëtë një qytetari, mund është me vesh lirë një apartament një kona, po mund është me marrë lirë një qytetari cili vjen edhe nga jashtë, mund të marrësh, tjesh sigur të marrësh me qera një apartament, se do tjesh sigur se përso është brenda, ndërstu në brenda kriterë dhe parametrat që kërkohë. Kriterim tjetër, cili me ndonë t'i hapë shtigje dhe reja drejtoria jo, është mundësia që arkitektët e shumët dhe inxhinierët e shumët të komunës të japin idetë për ato shumë probleme që janë gjithandeni në shtetë. Ka shumë probleme që da përkojnë zgjidhje dhe po që se këtë ne do t'ja nënshtroni procedurave të kompanive, byrove, projekturse të merën me ato, ato do të nesin kohë të gjatë pa zgjidhje. Ne do t'ja hapën në zgjidhje arkitektët të tri, të cilët do t'japin idetë të shumëta për intervenime të nevojshme në qëtë cilat intervenime do t'jenë edhe funksionale, po edhe intervenime estetike. Ta zëmë, për një lagjët caktuar, për një rrugë caktuar, ku katët përdhejës janë shëndruar kërësisht në lokale, ku kemi një mënyrë, një kaos të reklamave të ndryshme, ku kemi shkall të ndryshme të improvizuara nga ato lokale të shëndruara nga apartamentet, për gjitha këtu ka nevojë për intervenime estetike, që dhe cilat do të mund t'i bënin edhe arkitektët e rinjë sot që dalin dhe kanë nevojën që të dëshmohën. Natyrisht, pjesë e këti shërbimi, themi, dhe duhet t'ishte edhe hapja diskutimeve me fytyra publike, me arkitekt, njerës të facus të kulturës, për shumë leje që do duhet t'i djenë të të jipen, e të cilat do t'jenë ndërtesa ikonë për shtetën e Prishtinës. Ta zëmë, nëse kërkohet leje për qendrën e Prishtinës sheshin në Terezë për ndonjë objekt, drejtori urbanizmit nuk ka legitimitet të japë leje. Ajo duhet të vijë në diskutime të gjonë, për shkak se ajo objekt do të jetë objekt si leje për vite tonë, për asaj të shtetë të punë në qytetën. Këto janë paka shumë ato orientimet edhe pika basë të gjithë të kajtërën në konferencë, dhe jo nëse keni pykje, unë me shumë të shirë në shakë përgjithë, për shakë përgjithë të kemë. A është bukurat situata e rëndimit të katër planeve rregulluese që ka nisur me 100 vjetë, apo jeni akoma skeptik në këtë qështje? Në
parimisht në ligjin për transmetim vaksinor. Po flasëm nga po, kam qenë vetë në komision për kuadër kuvendit, dhe është trajtu ligjin për transmetim vaksinor. Në parim është vendosë që edhe për planë është vëzimor urban, të bërë që ka punë të depërtojnë të vishë kolegjika e ligjit e thotë që për ato planë të cilën është kalu regjimi publik, atër ato trajtojnë, vazhdojnë të trajtojnë me ligjin e rjetë. Nësa për ato planë të cilën nuk është arritë ende të kryet regjimi publik, ato të trajtojnë me ligjin e rjetë. Kemi mëndu të shuaj me këtë opcion, por natërështë jemi në definim të qartë në kësaj gjerë me qenë se nga një ranë kemi një themi një interpretim të anë a ministrisë i cili të thotë që duhet të pritë dhe sa përshonë uzimit administrative dhe këto planë rëvullusë që trajtojnë dhe ligjën e ri dhe nga nga tjetër ta së fundi kemi një interpretim tjetër që bie në desh dhe ne kërkojnë vetëm të sqarohë të qështje nëse do të duhet që të gjitha planë rëvullusë të vazhdojnë të trajtojnë si pas ligjit të vjetër do të vazhdojnë ma në kërush për të pjesit për esim në interpretim qartë nga ministrija. Drejtar, do doja di, në mesin e shtrejt këtyre problemeve, sa leje i kemi shuar ju për e se jemi drejtar? Deri tash, do në shuar shumë një leje, për protesta, për protesta politike, në shumë përqime, dhe tash jemi në, si që tash, kemi edhe aplikime të pakta, nuk dhe aplikime dhe tash për leje është me i vogël, razon se para një viti. Po tash jemi në trajtim të lëndëve të së kaluarës, të cilin kemi kriju komision, po në ndoj që për fundimi kësa jave dhe java tjetër do të kemi një grumbull lejesh të dhëna dhe disa të tjera të refuzuara. Dhe ky proces do të fundoj të zëmë me lëndët që kanë qenë vea kaluarë për fundoj të gjerë në fund të marsë. I përmande këto leje që janë jakë në këndërshkim është planën për të buhte në disa lagje. Qëka të zdojmë me ato leje dhe me sigurit që punëtorët, përveç drejtorët që i kanë nështuar, janë edhe punëtorët, arkitektët në komunë të cilët kanë qenë të përfshirë në këto. I përmande edhe prokurorinë. Zëtë, a pa gjojtë që punëtorët i ju i kjenë sa të vetimeve? Ka dojtë dërgoni ju vaftë? Nëse, unë momentin e parë që unë gjenë një shkenje, këtë jakë më bërë qartë gjithë. Unë të merë me të kalumë, unë të thejmë ka e kalumë në rashmë, me qdo kushtë. Mirë po, momentet ku trajtohet një leje dhe unë e trajtoja si pas planë të regulus, ndërsa kemi ankesë që fëqi o afer ti ka leje dhe është bon shkelje, unë nuk mund të mbyllë sytë. Qëfar do shkelje që unë do të vrej, unë nuk mund të mbyllë sytë, sepse në momentin e parë që do të kisha në mbyllë sytë, unë bëj shkelje dhe, të gjitha këto unë do të orientoj ka prokuroria. Kusht do në dhe tim ata që i kanë planë të leje. Kërështë në kërë në gjallë të përshënë të mërume me janë rëgullurës në fanë të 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 ka nevoj për planë rëgulluse, po njerë për njerë, si pas ligjit ne mund t'japim leje dhe atë u ka planë zhvillimore urbane. Ka zëmë, në pjesët ku nuk ka planë rëgullus, është zëmë destinimi i aty në sipërfaqeve të tokës, aty u ka të zëmë banim individual, qytetarët do të mund të aplikojnë për leje, por në këtë rast duhet të bëjnë zgjidhje urbanistike, të japë një zgjidhje urbane, rreth për qatë pronës që ata pozitojnë me një distancë shtesë për 50 metra, është rreth për qatë pronës që ata kanë. Duhet të bëjnë një zgjidhje urbane të pranushme, cilat diskutohet, me një duhet përfshia dhe 50 metra rrethim atërë një këto rrasë një t'i për t'i kuptohet vetëm brenda kriterët që të përsakën planë në dhimorë urbanë. Ne punojmë si pas planë në dhimorë urbanë dhe planë në dhimorë, sa to janë fuqi, në si pas t'i një t'i reklamë. E të këndërshtu në qatë zërë i planë në dhimorë në dhe këmë në rrë? Po, e kemi këndërshtu dhe unë personalisht kam vrejtje shumë ta, por ato t'ashtë janë fuqi dhe në zbatoja është të sjanë. Nëse mund të afrisë një fakt për këtë lejën falsër të projekt planës e cila objekti ka shkuar në rënem, dhe dhe inspektoratit dhe rigjen nuk ka reaguar në atë objekt duke me duar që leja që është prezentu është legjitime. A është dojtë leje falsër nga dikush në... Nuk ka leje falsër të dhënë. Nuk ka leje të dhënë, as falsër të dhënë. Nuk ka leje për atë leje. Tjetër është që kompania ka mund me prezentu që ka leje diçka tjetër. Për atë objekt nuk ka leje.
Qështjene e ndërhyrjes dhe rënimit, është qështjene inspektorat. Mirë, edhe një pyetje të leje të ndërtimit, keni thënë që tani përmendet që është vetëm një leje dhe që kur do t'i për leje, do dilet të vërtetohet në teren ajo që prezentohet në leje, shkak se shpesh ajo projekti që me leje ndryshon nga ajo që ndërtohet. A jeni duke vepruar kështu? Po. Problemi ka qenë që deri tash, kur janë dhënë lejet, kur ka ndodhur piketimi i objektit në teren, palës nuk i është dhënë via ndërtimore me koordinatë. I është dhënë vetëm si vije zgjatuar në raport me një objekt tjetër, por jo me koordinatë. Mungesa e vijës, vijës ndërtimore me koordinata, që në do duhet apo posedon të pala, e ka sjellë këtë pasur. Tash, në po mund, dhe pro, vetëm në kërkullëti me plan rëvullusë dhe koordinatë. Në duhet është të domozdoshme që të ikën spaku tre pika për një vijë ndërtimore para se të fillojnë ndërtimi një vijë. Kemi pas raste që anulimit lejeve, pra ka leje dhe dhëmë, gjatë mujtë vjetore, ta që stanë në ljuhë, pikët përse, për është dashtë të fillojnë ndërtimi një objektit, ka do që vijë ndërtimore është mes për mes, mes për mes objektit. Natërështë nuk kemi leje të vazhdojnë asësot, është stanë në ljuhë e leje, ta që do të merim me palën e cila ka fiku për leje, ka marrë leje, në ta që të merë me ljuhë tja në ljuhë. Është plan rregullues me kritere jashtëzakonisht të papërshtatshme për banim. Spari plan rregullues i ka, është diskutabil, jashtëzakonisht diskutabil. Me atë plan rregullues do të mund të bëshin zgjidhje vetëm në rast se do të bëshin zgjidhje urbane të bllokëve. Po që se bëhen shumë bashkohen shumë parcela dhe bëhet një zgjidhje urbane brenda një bllokut, atëherë do të mund të bëhet, themi, do të mund të funksiononte disi ai plan rregullues. Po çka ka ndodhur? Tu spari është dhënë një plan i tillë, është miratuar një plan i tillë rregullues dhe pastaj kanë filluar të jepen leje individuale. Ta zon, ti e ke parcelën trashëguar nga kohte e cila ka marrë formë trajt lloj-lloj për ndikime të ndryshme në trashëgimi. Dhe tash ti ke 80% koeficientin e shfrytëzimit të parcelës që i vjen vetëm pak largosh nga vija. Dhe t'ja përshtatësh formën parcelës. Kjo ka sjellë deri situatën që kemi objekte të shumë të deformuara, të cilat ndërhyjnë brenda bllokut, ja zënë hapësirën njëra tjetrës. Pra, prej momentit kur është dhënë leja e parë, pas miratimit të atij plan rregullues, dhe e cila leja është dhënë për një parcelë të vetme, është bërë shkelja e parë dhe kjo ka vazhduar pasaj në mënyrë sistemike, dhe kemi këtë gjendje që kemi të sot të matin një. Një pjesë e madhe këtë në objekteve kanë leje. Kanë leje, nuk ka njerë për një zhvillë, ne mund të bëjmë revidim të planit, duke mendu varianta, por aktualisht ato ndërtesa, janë ndërtesa me leje, një pjesë e madhe këtë në objekteve, për e apinës që janë pa leje. Por natyrisht, të ashtë prej këti momente ne kemi ndalu dhënjën e tilë të leje. Kemi raste që janë në proces të trajtimit të cilat thash, të cilat do të refuzohen. Edhe ka pas shkelje gjatë vëndës lejes urbane, edhe ka pas shkelje në projektin që është projekti Kenak që e ka pru pala, edhe ka pas pasaj shkelje në ekzekutim të ati projekti. Tri loj shkelje. Po dhe se s'ka përre. Dhe që në dizi për legalizim ka e hy në përqi në shkotë, në shkotë gosës. Dizi për legalizim ka hy në përqi në shkotë dhe jemi në pritje të uzimit administrativë. Në këtë uzim administrativ, edhe ne si komunë e japëm këtë i putin to, në artimin e ti, sa po të rdhije të jetë në fuqi, pra të fillon procesi i legalizimit pas dhënjes urdhëresës nga ministria dhe uzimit administrativ, ne do të fillon një njëherë me procesin i legalizimit, ashtu si që
definon ligji. Natyrisht, teritoria e urbanizmit e ka pas sektorin e veçantë të urbanizmit, i sektorin e veçantë të drejtimit të ndërtesë në pale, dhe ky sektor i legalizimit do të është në pregatitje, do është i gatshëm për me promovuar. Tani, tek legalizimet, a jeni ju duke vazhduar procesin e legalizimeve në bazë të rregullores të komunës, e cila... Jo, nuk mund të vazhdojmë procesin e legalizimit në bazë të rregullores, tash kemi ligj në kuqi, dhe proces e legalizimit tani nuk ka. Sa po të filloj procesin e legalizimit, që nënkuptan periullën e parë për aplikim, palët të të aplikojnë për legalizim. Objektet e legalizuara me rregullore janë objekte legale. Ato që janë në proces dhe ka nevojë për dokumentacion shtesë, do të lejmërojnë të sjellin dokumentacion shtesë dhe të trajtojnë. Nuk ka nevojë për dorëzim të dokumentacionit prej fillimit, kur do të hapet konkursi? Do të shikojmë mundësinë se kur vjen udhëzimi administrativ do ta definoj këtë punë. Cilat do të jenë dokumentet e kërkuara? Nëse kemi aplikim për legalizim, atë vetëm duhet që ato lëmë të përshtasim në sipas ligjit të ri, kuptohet. Nëse do të ketë nevojë që ti e komplet aplikimi i ri, do të bëhet aplikimi i ri. Kjo mbaron ti udhëzimin administrativ si ligj. A vëllu pak ministria, se të të pasyurin përqin për të fasin dhe dhinë tërë, njëftohen qytetarët për të një njëftim me dhe në pasin tërë, në që ta të që duhet? Sa po të navi, sa po të navi, ligje, sa po të navi, uzimja të mështetik, do të fillon, një nuk di të them, nuk mund të them që kemë kohën njësa për jo. Ligje të të nësë në ditë, për jë të që në dësh, shkot. Disa refuzime të lejeve. Sa vënje të lejeve dhe disa refuzime? Sa është numri lejeve që kemi refuzu edhe pëse që kam refuzuat të lejeve? Nuk mund të thonë ende numër, janë dikon rrëtë 27 lëndë në trajtim që të zonë se cilin veç e veç, proporcion në se cilin veç e veç e kemi trajtim dje. Dhe sot një pjesë tjetër. Ky komision i trajton lëndët në shumë aspekte. Është e para, aspekti i dhëndis lejes urbanistike. Nësa e leje urbanistike është dhëndë në përfusin e plan regulativ apo jo. Kjo është njëra anë e trajtimit lëndës. Ana tjetër të trajtimit lëndës është gjeodeti shkon në vend e bën matjen dhe sjell gjendjen reale në teren. Shumicën e këtyre rasteve, edhe pse sjellon lejet, objektet kanë filluar të ndërtohen. Dhe janë objekte nga e kaluara dhe duhet të trajtohen nëse janë në kundërshtim apo jo me planin rregullativ. Pastaj, për trajtimin tjetër, projekti final që e kanë dorëzuar në raport me atë leje urbanistike dhe në raport me kushtet, i trajton tjetër kush dhe jep mendimin e vet. Dhe është mendimi juristit i cili tregon për pagesat e bëra, për procedurat ligjore, në cilat është trajtuar e lëndë, dhe secili e jep mendimin e tij në fund vendosin për një lëndë a duhet të refuzohet apo duhet të jepet leje. Ka prej lëndëve të cilat janë brenda vijave ndërtimore, dhe këto raste ne do të synojmë maksimalisht që t'ju i përfirë. Ka raste të janë dhe cilat janë në shkelje në raport me vijat në timore, apo në raport me distanë të plafësin, dhe këto raste do të refuzohet. Drejtor, nuk më thonë numër sakë, se përse nuk e ditë asë në dohonë. Dhe që më? A më në pas të është ndërtim në tokën në vëmënës për balë parlamentit, që në ndire në vëndit komunal për do që në spajtime me se dëtëse dhe dhe në vëndit. Më një më të regu, e të një një me pas si që nërë problem. Aty ka pas vitë në 2013 me piru, me ndërtu objekti me lokale, me qenë dhe i barmushëm. A të një me kontaktu me pronarin e vesnas, se Qa është problemi, që shumë? Në të gjithë prënavë, në atyre to, në këmë kontaktu, vazhë njështë dhe kontaktuar në zemishtë. Pre anës si në sekretari urbanizmet, nuk hy në punët e spakimet në mes dhe kës dhe vezvendohë si mund të kemë kodan, a e do të definohë që se e pronës. Nuk mund të trajtohet një objekt për leje, për deri se a ka pronën pa definohë. Kur të mirën vesh, me zvetën, prënavë, dhe kur të definohën pronët, atëherë, ata pronarë të gjithë bashkë. Për atë pronë, do të punë të aplikojnë për leje. Unë të trajtojnë aspektin ligjor për fuqin e planit regulativ.
Ata që ka e janë plan regulativ, unë kam forësën për në lepë. Kërtimi nësot që i përmurë që va këtë e tjera. Po, kjo shkëmbimi me ato, me një tokë tjetër për shkak që Ministria ka thënë që nuk mund të ndërtohet e kjo? Ministria e ka thonë mendimin e vetë, Ministria Kulturës, po fjallë, me qenë se drona jashtëzakonisht afër qarshi gjamisë, gjamisë qarshisë të afër, dhe nuk mund të ndërtohet në vjetët lata në afërsi të monumenteve të ndërtohet. Ministria Kulturës ka thonë mendimin e vetë për kjo. Dhe ka saktu distancat dhe lartësi nga monumenti. Varsisht nga lartësia nga monumenti edhe objekti mund këtë nga distancat për monumentet mund këtë edhe objekti lartësi të saktuar. Në këtë rast, kjo është një në aspekt që është shumë legjitime dhe ne e respektojmë në ministrisë në pikë, sepse të jeton në rrëthinën për atë monumentit. Dhe kam të drejtë në të pikë. E tash. Qështja e këmbimit tokave, është qështja e cilin e diskuton, ku vendit në nëmarë. Nëse do një mendimin tim personal, mendimin personal është që komuna duhet të mbroj interesat e vetë. Dhe nuk duhet të lejoj që një tokë e sajtë të vendosët në të këmbet dhe të mirët një pozicion tjetër, ku ajo nuk kështë të mojnë e pasë vlerën që e ka pasë.